Kush është flamuri që është ngritur ditën e pavarësisë në Vlorë? Akoma, historianët dhe studiuesit nuk i kanë dhënë një përgjigje. Familja e shkrimtarit, muzikologut e firmtarit të pavarësisë, Spiridon Ilos, ka një trashëgimi të pasur materiale dhe shpirtërore. Historitë e flamurit rrëfen me nostalgji e pasion këtu. Mbesa e ti, Brikena, tregon se si ai ka sjell flamurin nga Bukureshti në rrugën e shpalljes së pavarësisë. Spiridoni ka marrë pjesë në mbledhje në Bukuresht, kur u zhvillua në Hotel Continental bashkë me Ismail Qemalin dhe shokë të tjerë. Atje u vendos që të ngrihej, të shpallej pavarësia në Shqipëri, bën përgatitjet dhe babai thoshte gjithmonë që gjyshi ka sjell flamurin me veten në gji. Dhe natën përpara se të ngrihej flamuri, ai ka bujtur në shtëpinë e vajzës tezës ti, Marigos. Mbase Marigoja mund të ketë qëndisur thekët, thoshte i mat, por flamurin e solli gjyshi dhe një gjë ai më shonte gjithmonë që nuk mund të vinte Ismail Qemali për të ngritur flamurin pa patur një flamur me vete. Unë do doja shumë që historianët ti vën një përmbyllje kësaj gjëje, duhet. Ky është flamuri që janë valvitur në vitin 1913 në mas, do me thëmë, për një vjetorin e pavarësisë. Këto janë stampat me të cilat janë vullosur këto. Gjithashtu, duke qënë një grafist, gjyshi ka bërë dhe kartolinat të tjera. Gjithashtu është marrë dhe me muzikë. A i ka qënë një pari që ka kënduar, që e ka regjistruar himnin e flamurit në disqe. Spiridon Ilo është autori tekstit dhe muzikës së këngëve patriotike, të gjithë në Odjema, e janë i mblidhur një këtu këtu e të tjerë. A i u shua në Korçë në vitin 1950.